Një sasi e vogël tritoli shpërtheu në derën e një apartamenti në Fier, gjatë mbrëmjes të së premtes. Fatmirësisht pa të lënduar. Dëmet ishin vetëm materiale, ndërsa mësohet se banesa është në pronësi të Asqeri Hyskaj. Ky i fundit prej vitesh jeton jashtë Shqipërisë dhe banesa ishte bosh. Pronari i shtëpisë rezulton pa probleme me drejtësinë dhe as me persona të tjerë. Tritoli u vendos në katin e 4 të pallatit në lagjen 8 Shkurti. Policia dyshon se lënda plasëse ishte një paralajmërim, por nuk përjashtohet as mundësia që autori të ketë ngatëruar shënjestrën.